Si jeni? Si kaluat njërës të dashur mirë? Jam zyrë më duke të thotë? Adnan, që ke ju më qesh? Ditar jonit? Mirë mbrëma. Po, që kam zemra vërtet. E ndje që jam ma brënzatissima. E ndje një uve? Sa qef. Përshëndetje Adnan, Albi, Mimoza, Ela, Zemër, Angela, Shpirt i Vogël. E bët mirë njohjen me oksigenin, me arrin sot, më thoni njëherë? A e bët mirë njohjen me oksigenin, e ndjet ditë shka? Më thoni njërë qëfar ndjet? Lala, unë të njërë dhe këto, që andi. E bët, më thoni, po ku mas me shesh me ty t'i një super diamant. U, Adnan, falem derit. Regina! Call me Monchi. Hello beauty, beauty e vetë, kupori tani, këte nga Jugo, Zamira, Teuta, one other Miki, Noel, hama, qa bët? Qa bët? E bët ushtrimin me ajrin, më thoni pak, a e bët ushtrimin me ajrin? Ha, si unë djetë, më thuaj Angela? Hi Fationa? I have them beauty, Mary Nils, two others, Vajami, Vajami e jëri? Melsi Aftia, Hell Albanian, Kaltrina Popova, Qëndresa, hej, a me te ha, më thoni si unë djetë, për tova, për që për tove? Për bërë shtrimi ma erë? Miki, hej Miki, mirë se erë, më bëhe shumë qefi që ka falemderi të Adnan edhe me të shumë. Alicia, Raimonda, Ermal! Shumë mirë njohë se pa thonë, po pra për hajërin, Stefana, më këthe pak së më sëndë më, fa i kishë farë ka ishën duke më marrë me vetën këtë periudhë, këtë kohë, dhe edhe me prindrët e mi nuk kam folur, më thënë drejtën sot. Hej, Bolosia, këmë e stasë, bjen? Marapi, Toni MMV, Jolda, Sofia, hej njërës, hë? Më thoni, si unë djetë më shtrimi me ajrinë? Franka e duke bërë një punë të madhe, shumë falem derë të Adnan. Shpresoj që ti ketë vlejtur atyre që e ka njësur, këtyre që janë sot për herë të parë. Pra dhe e futet i sotë se isha në plash, jo, e kemi serios dhe pas ditën. Dhe ato të cilët dhe ta fillojnë programin, sepse e di që ka shumë që dhe ta fillojnë programin. Dhe duhet ta fillojnë, dhe tjerë malë mund të ta fillosh, mos e lejo më këtë egon të ti bërë rezistent gjërave të reja. Se by the way, e mesoni që po përgatis për të Albanian, ka lidhja me egon këtë javë, me egon. Së këna ishe duke marrë frimarin në shi, ndërë që sa ti shioj e djelin të deti. Edhe shu shumë i bukur. Në jug jam, Ardiana, Nokaj, e për të parë. Oriona, Drini, he njërës të mirësine për shëndetje, sot jemi në ditën e 24, sa po 30. Bëm lëmë shtani. Në ditën e 24, në ditën e 24, dhe 24, 25, 26, 27, 28, edhe 5 ditë jemi bashkë, do me thoni bje, qërë sot e mërkur? E mërkur, apo? E mërkur e njëte, 25, e premte 26, dhe shtu 27, të djelën barën programin. Të djelën barojnë programin. Mesi, programin është programin mirë njohja. Unë nuk e pas kanë shkruar atë poshtë. Varja, s'ka problem, nuk për shkruaj. Programin është programin mirë njohja. Ka të bëj me 28 ushtrimet të cilat ndryshojnë çdo ditë të mundshme, të lidhura si thuash me të shkuarën, të tashën dhe me të ardhmen, për të hapur zemrën dhe për të qenë më mirënjohës për gjërat që kemi dhe nëse e bëni ashtu sikurse e kam bërë 5 marsit, realisht do të filloni të ndjeni
bollok në jetën tuaj, sikur realisht jemi të ngopur, sikur me të vërtet ka shumë gjëra për të qënë mirë njohës, të cilat ne i marim realisht të mirë qëna. Kjo këtë bënd, të hynë në detaje, më shumë akoma, me se qëfar, hej Lediona, Best Family, Shemsia, ko Shemsia të tërgove? Ah, Alisia, oke, okay, po fisë në njëra tjetra. Unë e Valbona është nga parë që të show live, më falem dhe hërin. I dalë është në live, të të shofi bota. Do dalësh live të qofi bota. Okej, okay. Unë e Valbona se nuk e pashkë, të shërë a parë që të show live. Më bëjt që i fi Valbona që i herë dhe do të këshuhe të bëje programin, kënë baron thishtë ditën e tjenë, videot janë të gjitha të sejvuara, e keni tek highlights mirë njohja dhe are highlights mirë njohja 2. Do e të thoje video 4 nuk është ruajtur nga Instagram, por atë unë e kam bërë tek mirë njohja, highlights mirë njohja, e keni me shkrim të qëfar duhet të bëni, është për shëndetin My Standby Month, është shumë e thjeshtë si ushtrim, nuk është pa tjetër obo bo se kam të gjuar edhe heje dvim, ke dërguar të sa gjura, por nuk e kam hap telegramin fare. Si e, si ke që? Buena? E vazhdojnë mirë njohjen deri të realizoni të gjitha. Po, unë do të mbaroj të arrinë mirë njohjen dhe tani që do të rrishen pak nga bota, do të arrinë njësë për sëri nga fillimit të gjithë programe. Sahiti Barda për shëndetje, hej njërës të mirë, si jeni, atja lezoj pak e mërat njëherë? Për të më hapet, okej. Okay. Alestia, Regina, Gjilda, Angela, Hajrlie, Arjan, së Kolçaku që nuk ta mësova dhe njërë emrin po ma shkruajte, My Linda, Best Family, po Best Family tani ti që po më dëgjon si e ke emrin, këse i dio, po ti si e ke emrin, më arape, po ti si e ke emrin. Mi thonë i pak emrin, ti luta. A, 912, si e ke emrin, Hell Albania, si e ke emrin, e gjbje, Feride, Meri, Qëndresa, Teuta, Mirvet, Malikqe, Lina, Edvina, Valdete, Selva, Zamire, Lediona, Donjita, Erina, Gerta, Ardiana, Marina, Nisa, Suzana, Jen, Melsi, Mili, Ola, Noel, Gani... Komiku, e shtypa pa dashja... Gani Meta... A të martin mirë që shtypa prap... Okej, okay, Meg, Lida, Lida, Toni, Valentina, Dilore, Shemsie, Zoja, Merlina, Suela, Orgesa, Luljeta, Elezi, Marinela, Elezi, Fitore, Shukrije, Fatmire, Albulena, Keli, Valentina, Migi, Barda, Mekava, Benita, Ferdita, Vëgjami, Valbona që erdhe po, Ibrahim, Mateo, Mimoza, Danila, Vleranda, Florentina, Anita, Reklamerografik, Altin, dhe Mirella. Për mos kam shkuar shtyp, a pa, për se mos kam shtyp për një gjë këtu, a okej, okay. Iko, Daxi, okej. Okay. Ha njërës, më thoni për ju të cilën e keni bërë shtrimin e oksigenit, realisht duhet të di për shtypje tuaj për pare se të filloj dhe program, kështu që po presë që farë do më thoni. Si e një ndjerë, a e bët? Pesu se keni bërë, se kishën e një gjithë madhe, dhe thjesht, a si unë djetë, si unë djetë më shtrimin e arit që thithë, në falemderi për arit magjik që kam mundësi të thithë. Mirë se këtu, hej Toni, Mateo, Serveta do me thamë. Ha, shpejt, flisni, hajde interaktivitet, hajde flasë. Po e ka bo dhe janë dirë shumë mirë, qarë lësi e të erdi të mamë, qa, si mu të cilësoj me një fjarë, përveç e ndirë shumë mirë të erdi, nëri, mund të përshkuar shpak më detajisht, se unë si, aj si hej, unë e bërë e shjeva shumë për shumë, po, falem deri Serveta, dhe me thëmë, më ngini në mundi ajo që thoshte ajo që toka e tjere tjere është në distancën e përsaktuar dhe fikse nga djeli dhe në kemi atë shtresën në oksigeni që rrethon gjithë tokën që ti normalisht në momentin që ngjitesh më lartë nuk kam oksigen dhe ajo është vetëm për ne dhe është për ne dhe kjo ajo që është e kryuar për ne dhe së është rastësi absolutisht është kaq e bukur sepse trupi jonë thuaj se është ujë dhe ka oksigeni brënda njemi oksigen dhe ujë dhe pastaj e marim për tjetuar dhe kemi që gjithkohës falas dhe është aty gjithmonë, është shumë e bukur, jetë me një fjalë, po Alesja tamam. Unë se kam vatë dje se së kam dëgju se nuk isha në shtëpi. Nuk është për dje, është për sot, që të mbyllet live dhe bëje. Bëje dhe u thjesht do marrë shfrym 5 herë.
thellë, me hunë, zire me hunë, dhe në fund fare, më thënë, do kesh ideja që kjo i dedikohet të fakti që ne kemi oksigen, që kemi jetën, që kemi gratis, që kemi falas, dhe e marim në përmjet ti ne jetojmë gjatë gjithë kohës, po bëdullë bëhe tani, s'ka problem, bëdhët live dhe e bëm tani, dire, se ta mbën gjeshtë e gjusë mësot, i kam buqët e këpucët me oksigen magjik, o, oh, shukri, je pa par, je pa par, je pa par! Primarja është vetë jetë, prandaj duhet të ushtrëm se pak u 10 minuta primarja. Po, Edvina, Edvina që mediton pa tjetër. Po, Edvina, unë bërë sa primarja sot. Aty po është editi. Ha, njërës, ha, ha. Edvina, si ke qënë? Mirë? Ha, flisni njërës, flisni, ha. Thonë në një gjë më shumë, po, me si mund më pyesësh. Sot ndihna dhe paradili dhe kuptova se gjë e bukur është se rëndësishëm. Angela, po, unë... atë djelin e dua, sot u hap koha është të gjamë, dhe me thëmë durova të djelin të hënën dhe të martë, që ishte shi komplet, dhe dje që do hapit mërkurën dhe e prita kështu, o, oh, se më është shpirt. Hej Lume, hej Keti, hej zemra të mira, Florinda, ha, qa u bë, se, e keni bërë ushtrimin në oksigenit, sot? Oh, nuk i përcaktojmë kush i bën ushtrimet, kush i bën programin të palbanjë, Melsi. Oh, e më do të meditoj për vështirë të gjesh atë të qetësin. Si fillim mundohë të sjarosh me vetën pak cilat janë mendime që të qetëson dhe thuaj që këta në kalimtare këto po iken, nuk do të identifikohi me mendime tona, sepse ato janë thjesht mendime të egos dhe ne nuk jemi egoja, ne jemi ndërgjegja e lartë, vedia e lartë, e shprehur në formë dhe në momenti që neve do shkoputemi nga pak me identifikimin me ego, që ne nuk kemi mendime tona, okej, okay, patjetër që është e vështirë, po të paktën të fillojmë ta kuptojmë që është një ego, është një konstrukt mendor që ne mendojmë që jemi franka emrim, besimi im, gjyra ime, kultura ime, eksperiencat e mia, vlerat e mia, trashëgimia ime kulturore, shoqërore, çdo gjë dhe unë mendoj se unë jam ky personi që unë kam këto ndjenja, kam këto mendime, kam këto besime, jam i mjaftueshëm, jam i mjaftueshëm. Ja vlejës, ja vlejë, dita bëj, jam i shkatët, jam i zgjuar, jam jo i bukur. Të gjitha këto gjëra, këto gjukime, këto përcaktime, ne mendojmë se ne jemi kjo gjëja këtu, kur në të vërtet ne nuk jemi egoja, ne jemi thjesht heja fremësia, ne nuk jemi egoja, ne jemi thjesht vedia e lartë në momentin që fillojmë të betisohemi pak për ekzistencën e egos dhe për faktin se ne nuk kemi historia jonë, të që identifikohemi ndaj saj, fillojnë gjëra dhe bëjmë pak më të qeta dhe të hapim ndaj eksperiencave të reja të jetës dhe egoja në fazën e saj të dytë atë që po bëja studim qëparis, me që ju thashë që kam emisionin për egon këtë jafë të Balvania, është miku tani, miku, thjeshtë faza dytë është të kuptojmë që ka një identifikim, që ka një ego dhe ne të bëhemi vëzhgues të mendimeve, ka libra shumë që ja kanë folur këtë që të ndihmojnë, libri kryesor që ju ndihmon në këtë është Fuqia së Tashmes dhe Eckhart Tolle. Ju lutem blijeni këtë libër, bëjeni dhuratë vetes tuaj për muaj shkurt dhe mbaroni për një muaj, nuk ka ndonjë gjë të madhe me mbaroni libër për një muaj. Blini librin Fuqia së Tashmes se ju që doni të kuptoni mekanizmin e egos se si i kryon të gjitha dhe se si na e fut, si që them unë shumë shqip, se si na e fut egoja. Shqipe, si ishte pyta kur fillon sfida e dytë për çfarë ke? Sfida e dytë, të lutem, çfarë do të thuash sfida e dytë, çka kanë folur me sfidë? Kresniqi Nesa, më burit ka marrë nasë, thotën ke lodhë me këtë frankën, këto ko darkë, të gërëtëve burit që coj e egon dhe prano mendimi ndryshe, prano një informacion ndryshe, së të mbasë më kuptoshe një diçka të mirë. Bravo Florida, bravo, për ty më bëhe shumë qefë, shumë gjëre dhe po largohi mendimet, je 100% e mundshme për të bërë diçka tillë, sinqerisht, thjesht, të shkruajni këto mendime diku në blogun tuaj, siç kam thënë 700 mijë bëni një blog, un kur kthem tani në Tiranë do blej blogun e Radhës. Do blej blogun e Radhës dhe duhet me shkruajt mendimet tona, mendimet që i kemi aty dhe do kemi program të dytë. Ah, jo, nuk do kemi program të dytë, mbase mbyll pak Instagramin siç kam lajmëruar
pak sa, ti fus një të mbyllme të lezeqme për sa pak, jo në gjë e madhe shumë, po gjithsesi mbase i bëj një shkëputje dhe unë Instagramit, pak nuk është diçka e re për mua, e kam bërë shpesh herë ku kam pasur Instagram përpara, më kanë mbyll 2 herë, mund të jetë re 3, besoj që mund të shkëputem, të tërhiqem. Megjithatë, jemi 72 veta, hajde të fillojmë po ashtu me programin sepse unë nuk doja të kisha marrë në 16:30, në 18:30, sepse këtë se kam lexuar, të nuk e di çfarë flet kjo, sepse i kam lënë që këto të shikoj vetë, ti lexoj njëkohësisht me ju, se dua ta ndjej njëkohësisht me ju. Sa i ti po pra fillo dhe bëj TikTok ako që s'bëj do rikonceptohem, ke parasysh njeri u rikonceptohet, rizhvillohet. Lala, po më mbylla Instagramin, nuk shif në programin. Oh, fuck. Se kësha me nduar këta. O, Edvina e papari, nuk të largohesh, ke për të dhënë shumë, ne do rritemi të gjithë së bashku. Po, e vërtet, por kjo është pjesë e rritjes time. Ah, hidhe në YouTube, po që kisha nërmën të hidhe në YouTube? Po pra, mund t'i hedhe në YouTube. Atëre, fillojmë ditën e 24-tën. Ditën e 5 nga fundi, shkopi magji. Qa është kjo? Asun se di. Mase jam lezuar dhe se mbaj mund. Anyway, e keni menduar ndo njëherë se sa mirë do t'ishtë të kishë një shkop magjik me të cilën të mund të ndimonit njerëz dhe tuaj të dashur? E po ja, ushtrimi sotë magjik do t'ja tregoj se si ta përdojnë një shkopi në vërtet magjik të jetës për të ndimuar të tjerët. Kur ju pushton një dëshirë zjarr për të ndihmuar dikë, ju keni brenda vetes një forcë të jashtëzakonshme. Por, po ta kombinoni këtë forcë me mirënjohjen, atëherë vërtet që do të keni në dorë një shkop magjik, me të cilin do të ndihmoni ata njerëz që janë të shtrenjtë për ju. Kur e përqendroni vëmendjen te dikush, kjo gjë shoqërohet edhe me energji. Kështu që, nëse drejtoni energjinë e mirënjohjes te nevojat e dikujt, energjia shkon vetëm tek ai njeri, vetëm tek ai njeri. Është pikërisht kjo arsye që Jezu Krishti thoshte gjithmonë, "Faleminderit përpara se të bëte mrekullitë e ti." Edhe pse mirënjohja është e padukshme, në të vërtet ajo është një formë energjie në vetvete. E kombinuar me energjinë e dëshirës suaj, ajo kthehet në një armë të fuqishme. Ajo bëhet një shkop magjik. Kemi një kështu një quote këtu tani, dhe thotë, themeluesi i Federatës Ndërkombëtare të Trajnimit Thomas Leonard ka thënë: "Njerëzit që janë në pritje të një shkopi magjik nuk arrin të kuptojnë se shkopi magjik janë ata vetë." Në që se keni një antar të familjes, një shok, ose një njëri të dashur që nuk është mirë me shëndet, që ka probleme ekonomike, apo probleme pune, është i stresuar, ka humbur vetbesimin, vuan sepse marrëdhënia me partnerin është në krizë, me depresion, ose ka probleme të tjera emocionale, ju mund të përdorni forcën e padukshme të mirënjohjes për ta ndihmuar, si për problemet ekonomike, ashtu dhe për problemet shëndetësore dhe emocionale. Që të vini në përdorim shkopin magjik për të rregulluar problemet shëndetësore të dikujt tjetër, imagjinoni sikur ai është shëruar plotësisht dhe thojeni fjalën magjike faleminderit në të njëjtën ton gazëllimi, sikur sapo ta kishit marrë vesh lajmin e mirë se ai ose ajo kishte të shpëtuar nga rreziku. Imagjinoni sikur njeriu juaj ju ka telefonuar për t'ju dhënë këtë lajm, ose sikur ai vetë vjen në shtëpinë tuaj për t'ju njoftuar se analizat e fundit tregojnë se ai është plotësisht i shëruar.
Nëse doni të bëni të pytje, kena të rethim poshtë me pikpytje në mes. Faleminderit. Ndërkohë që imagjinoni këtë skena, mundoni të ndjeni më njoj njësoj si ku kjo të kishtë ndodhër në të vërtet. Dhe që se arini të ndjeni kështu, atëherë më njohja juaj do të jetë vërtet më e thella dhe më e sinqerta që mund të bëhat. Që të ndimoni një njëri tuaj me antë një shkopi magjik, në mënyrë që problemet e ti ekonomike të zgjidhen, ndishni të njëjtë në ushtrit magjik dhe mundohoni të ndjeni sa më sinqerisht më njohës, duke imagjinuar sikur sa po mësuat se njeriu juaj dashur e mori ndihmën e nevojshme ekonomike që i duaj ai shoku. Po magjistar tani. Imagjinoni sikur të gjitha problemet e ti ekonomike janë zgjidhur dhe ju po e thoni fjalën magjike faleminderit sepse sapo e morët atë lajm të mrekullueshëm. Here is the sorry. Gjoni e të vinëm. Dhe që se dikush nga të njëri tuaj po kalon një periudhë të vështirë në jetën e ti, por ju nuk e dini pikërisht se cilat janë problemet e ti, ose në që se ai ka nevojë për ndihmën në disa drejtime, ndiqni të njëjtën rrugë si në rastet e mësipërme, dhe për një herësh përdorni shkopi magjik duke treguar mirënjohje për lumturinë, shëndetin dhe gjendjen e ti ekonomike. Libri magjia. E gjeni tek libraria Sheshi i Libret, sa të bëjë dhe dorgesa jashtetit për ju që mund t'jeni jashtë. Sot zini tre njerëz që i keni për zemër dhe që ka nevoj për ndihmë në aspekt shëndetësor, ekonomik dhe emocional. Gjeni fotografit të se cilit dhe bani fotografit e tyre për pare syve ndërko që praktikoni këtë ushtrim. Meni në duar fotografin e personit të parë, bydhën një sytë për një minut dhe imagjinoni si kur sa për mësuat që problemi i ti shëndetësor apo çfarë do lloj gjëje tjetër të jetë zgjidhur përfundimisht. Është shumë e lehtë të imagjinosh vete, tënde teksa merr një lajm të tillë, sesa për shembull të imagjinosh të shëndetshëm një person që e ke parë gjithmonë të sëmurë ose të imagjinosh fytyrën e lumtur të një personi që e ke parë gjithmonë të zhytur në trishtim dhe në depresion. Pra më gjenoni vetes sikur e merr lajmin e mirë, më ti merr lajmin dhe puf ai ndryshon. Të ndryshon ty, domethënë. Veç kësaj, do të ndjeni shumë të gëzuar, po të imagjinoni edhe veten tuaj të përfshirë në këtë. Hapni sytë dhe pa e lëshuar fotografi nga dora, pas një minutë, domethënë, thoni ngadalë dhe 3 herë me radhë fjalë magjike, faleminderit që probleme shëndetësore, ekonomike dhe emocionale të atë njeriu u zgjidhë. Dhe thoni, faleminderit që probleme shëndetësore, ekonomike, emocionale të X filanit u zgjidhën përfundimisht. Pasi të merrni me personin e parë, kaloni tek i dytë, tek i tretë me të njëjtën mënyrë. Ndërkohë këtë ushtrim magjik mund ta praktikoni edhe kur jeni duke ecur në rrugë dhe takoni ose shihni dikë që duket qartë se ka probleme shëndetësore, ekonomike apo emocionale. Vendoni sikur keni në dorë një shkop magjik, imagjinoni sikur e lëkundni atë në ajër, Alohomora. Duke falendëruar me gjithë zemër e sinqerisht për shëndetin, gjendjen ekonomike dhe emocionale. Të jeni të sigurt se me një forcë të jashtëzakonshme keni vënë në lëvizje një energji pozitive. Iku. Oh, kjo e nesër më jarë super. Oh, I love this. Kjo 25 është perlë. E dua këtë 25-ën. 25, 26, 27. Është shumë e bukur 25-a. Haha. E njerëz, keni ndonjë pyetje? Ta shikoj këtu mos keni bërë. Ju pëlqeu? Ju pëlqeu ushtrimi? Ah, libri që sugjerova për Ekon është Fuqi e Mendimet. Fuqia same thing. Fuqia e së tashmes, Eckhart Tolle. Like this. Eckhart. Tolle. Fuqia e së tashmes. Ola. Tashmes dhe e di që është tek sheshi i librit. Është libre. Jolda, hej zemër.
Ok, Zoja, bërë një pyetje, zemër, prit. A me shkru për tre njerëz apo me imagjinu se janë shërë? Jo, nuk është me të shkruar, du të mirë një fotografi të tre personave nga celularës o fotografi fizika, dhe nëse ato kanë probleme shëndetësore, ekonomike, emocionale, ju do të imagjinoni, do shikoni foton, do mbyllni sy dhe do imagjinoni si kur merë një lajmë shumë të mirë që analizat i do në perfekte për shumë, apo si kur mori ato leko që i duheshin, apo si kur ju zhvillon probleme emocionale, si kur u lidh me personi, si kur u martuat, whatever, e kupton? Dhe ti e merë si kur je, e merë si lajmë, dhe në more lajmë si e shkëput dhe mundi nga, ka të lidhe me këto janë trike, hile që bëhen për mëndjen, do me thënë ti nga e shef shumë kesh nga lego të po bosa kesh, dhe anita shikosh të lumë në moment, që dhe mori i lajmi ti enda, se kur jetë një momentum mëndjes, jep të momentumin edhe 13.000 lek. Jep momentumin mëndjes dhe e shkoput, mora i lajmi dhe ti e njës nga ty krimin të mori i lajmi, sa mirë sa bukur, what is this? Edhe dhe kështuaj, njës nga jo, s'kur t'ja je përfshirë, s'kur jetë t'ja t'ju ku u mërë lajmi, sa bukur, pas taj mund të mendoj që u i shkon një takon dhe i është i lumë, tërë po i mërë lejko dhe bën një përral, dhe në fund farë të falimderi, falimderi që ju përmërsua gjëndja emocionale shëndetësore ose ekonomike këti personet. Po, fuqia është i preferuar një. Au, hapa pa dashe këta. Atëherë të kërkoj nëse keni bërë edhe ndonjë pyetje tjetër. Pyetja. A ku iku pyetja këtu? Si të manifestojmë diçka të lutam. E para punës niste me ta shkruash, me të shkruar. Sepse i rendit mendimet më me kollaj lëk, je duke shkruar, thua, dua këtë, dua këtë, dua tjetë këshu, idealizon, du me thënë, atë vizualizimin e mëndis, apo shësi kur se i keti dëshirë, lëre vetën të lirë dhe ta shkruash atë gjë, që ta të hysh në atë përradhën, kësa i thënë të me të ndërosh me sy hapur, pas ta i do të mund të thotë në një gjë e dvina aty se ke mish, ideja është pastaj ti e idealizon, në që se ke ka shumë dëshirë mund të amendosh në momentet të ndryshme të ditës, duhet të shkuash pa tjetër ditë për ditë dhe të pak të njiset e një ditë, dhe do të bësh të mund të bësh një afirmim në fund fare, që gjithë që do tjetë në kohën e tashme dhe me mirë njohje, më thënë nuk thuash dua të kem këtë, sepse të thuash dua në momentin aktual, të thotë se ti je impulsë universi që unë dua, në momenti që ti i thua dua, dhe të thotë se nuk e ke, se ti kur e ke ti çka, nuk e dëshiron më, pa tjetër që ti ke një qëllim, ke një piksinim, e ndanë mundi që unë dua këtë gjë, jemi super dakord, dhe i duam dëshirat e mira, por mështë të jemi që dua ta kem, sepse ne japim momentum, i japim sinjal në universi që unë nuk e kam, sepse kur ti e ke nuk thua dua, por qëfar thua, faleminderi që e kam, pra jemi në të tashme, jemi në foljet janë në kohën e tashme dhe jemi në mirë njohje, po? Mere, se sa do të thoja, se jo e di, mere, isha këtu në live, prandaj. Ula dhe e di? Jo, ndu lanë të mirë. Qa përnë? Mirë. Ja, po flasë me njerëzit, jam i në internet. Të dhe gjua dhe ty ta dish. Bile një që më stojë. Ok, ja. Hej njërës, e kuptove? Duhet tjeshtë më skërkosh atë gjë në frimarje të lirë. A, po flisë të juve aty. Ok, super, sa më bë që jemi kër komunikoni me njërë tjetërën. Sëpo si mund të gënjesh vetëm e fjallë, sikur, të gënjesh vetëm për herë. Si sikur, nuk ku sikur. Nuk tharë sikur ta kem, po prapë sikur ta kem të regon dëshim, nuk je në dëshim, ti je në gjëndin e mirënjohjes absoluta. Do të thuash disa herë, sepse egoja do i bëjë rezistencë, dhe thotë po nuk e kam, si mund t'ju mirënjohës, po kjo është puna, kjo është sfida, kjo është praktika, kjo është dëgjë, po të kështë sigur që ta përsërishër disa herë dhe të hejë është bëtë të blokesat, fillon dhe t'je beson, fillon dhe bëhet me afert, fillon dhe thjesht fillon dhe beson më shumë, po do praktik, sepse është praktike madhe të besosh të ke pa dukshmja, sepse është të sikur se thoni jo, si mund dhe t'un tani të besoj që do jetë një shka kur unë nuk e shoftë në realitet. K
kjo është sfida, por që e kam bërë shumë njerëz dhe të vinë aty që është, mendajnë besoj është akoma. Have me zemrat e tua të bardha siç e vetë o Zot. Edhe Edvina aty që është, nuk e di, vazhdon të jetë online, ka bërë goxha manifestime. Unë tani realisht kam filluar me këto manifestimeve tamam tamam nga fundi. Oh, e kuptoj. Franka, unë zemra unë kam bërë programe dhe shumicën ushtrime, por nuk kam emocion, nuk ndjej. E para punës, jo shumicën, por çdo ushtrim. Mbaroje këtë dhe filloj nga fillimi. Tjetra është që varëse që blokesa shke dhe do të thotë që zemrën e ke të blokuar, çakrën e zemrës e ke të blokuar, varë dhe se si ke bërë. Më thëmë, unë një dhashtë një eksperiencë ti me ndje, kur kam bërë herën e parë ushtrimin, në kam bërë deri tek 10-ta, dhe pastaj kam ndërprerë, ato 10 ditë kanë qenë totalisht magjike, isha shumë e përqendruar, i bëja me shumë qef, i bëja në kohë, si të thuash, e ndjeva realisht në njohjen, e mora me dëshirë, nuk e mora se për më shtynë të dikush, dhe varet në çfarë mudi e ke nisur ti, varet në sa besime ke nisur ti, varet sa me e ke lënë veten të lirë të besosh tek kjo gjëja. Në qoftë se ti ke rezistencë që kjo zbot, kjo është budalli, kjo është, ti mund të bësh, mund ta përsërish 10.000 herë dhe nuk ka për të pas funksion. Okay? Kështë kjo është era parë. Herën e dytë që unë nisa që jam tani gjatë duke e bërë me ju, pata gjëra, më thënë erdhën gjëra në jetë, pata gjëra realisht, por nuk e ndjeva ato magjinë e vërtetë si të herës parë, sepse unë njëkohësisht isha shumë e shpërqendruar nga disa gjëra nga dita ime dhe më dukej vëmendja ta bëj këtë tani se duhet kam dhe këtë, kam dhe këtë, po bë kam dhe këtë, këtë, këtë dhe ndërkohë që unë isha duke e bërë atë, nuk isha aty, nuk isha prezente 100%, po dhe më ta krahasoj me herën e parë, jo se si isha, po nuk isha në siç ishte Zamira për shembull, që e ka bërë dhe Zamira arriti ishte kështu, ishte lumtur dhe qeshte pa lidhje, ishte tunet në shtëpi dhe qeshte sepse ishte aq e mbushur me mirënjohje, aq mbushur me imagjinë mirënjohje sepse i vinte për qeshur sepse jeta është me vërtet mrekullueshme. Dhe nëse ne nuk e ndjejmë këtë, do të thosë se po na bën truke, po na bën hile, mendja jonë dhe ne nuk jemi prezent në moment. Pra, që të arrita ribësh mirënjohje, mbaroje këtë dhe filloje nga fillimi, e para punës lutju Zotit dhe thuaj lutë Zotit dhe thuaj të lutem më ndihmo të hap zemrën, po e bëj këtë rrugtim që të hapet zemra ime, se të gjithë kemi zemrën të bllokuar, ca më shumë, ca më pak, do të hapet kjo çakra e zemrës. Megjithatë, provoje nga fillimi të jesh prezente aty në moment. Marrësh fotografi të duhet për të pasur të dhënë energji pozitive motrës së vëllait. E para punës do marrësh një fotografi të saj, do ta kesh para syve, do ta fiksosh pak, do të thonë ku po ja bën ti personi, do mbyllësh syt dhe do mendosh sikur ka ardhur ai lajm i mirë që ajo pret, ose sikur të erdhi ky lajm i mirë, oh ato u pajtuan për shemb, oh sa bukur, sa lumturi, ti vetëm do ta ndjesh të gëzuar, ti vetëm do ta ndjesh shumë shumë mirë, shumë mirë, shumë të gëzuar realisht në atë entuziazëm. Një teknikë që është e mirë këtu është që e ka bërë lumje ku ka manifestuar para dhe unë e bëra një ditë për diçka tjetër që unë dua ta manifestoj dhe nuk kam marr, imagjino nuk kam marr, prandaj unë do të largohem nga Instagrami sinqerisht. Është për hitë përpjek në gëzime, me thënë ishte në atë, oh, e mura, sa bukur, sa bukur, dhe me thënë, po aktron të, sa aktrim është pra e gjithë situata, po aktron të, sepse mundja jo nuk e bëndë diferencën nëse kjo është një gjë që po ndodh aktualisht, apo unë po e aktroj, mundja nuk e bëndë diferencën dhe kjo është fuqia jonë, pra imaginata jonë. Kështu. Edhe thuaj pra, do të shkruaj unë nga të, thuaj, jepi mbyll atë një minutë të të mendoj dhe kur të hapësht dhe falemderit, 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 që ju zgjidh gjendja emocionale, ekonomike, x personit, etjer, etjer. Që më këshkruaj mirë që më këshkruaj të rejemëri këtu Franka dyar? Antigona nuk i ka të nuk i ka të publikuara meditimet e saj, por ju lutem mos e ndjeni veten të varur nga gjërat, okay? Ai është super meditim dhe e bëri që ne vetë na nxiste, por duhet ta hiqni varësinë ndaj gjërave. Do të thonë sikurse unë e bëj programin këtu, ju mund
mund t'i pëlqejë thjesht ta blini librin dhe s'do të gjeni franka, mos u bëni të varë se kush ja jep informacionin. Jini të lirë. Jini të lirë. Kë meditime sa të duash në YouTube. Hapi aty dhe fut meditim. Çat dalje. Nëse jam okay dhe me anglishtën kërkoj meditim. Thjesht bëj, thjesht bëj, thjesht merru, mos u kufizo, po s'është ajo dhe unë do ta mbyll për shumë tani apo s'do ta bëj. Çakrat, po çakrat është punë ti Ledjona, ja me meditim, është me frymarrje të thella, me frymarrje të thella vëmendje tek frymarrja, frymarrja. Mendime pozitive, aforizma, jo, nuk e kam lexuar, sa vite kanë kaluar që rreth këtë fazë kur ke zbuluar që ke filluar të ndryshosh anë 13. 5 vitet e fundit, pak a shumë, pak nga pak, më thënë vjene, pim, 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 pak, po fuqishëm, është proces, nuk mund ta nisësh, po le të them 5 vitet e fundit, po. 5 vitet e fundit, duke nisur nga 5 vitet e fundit. Po varet si e merr informacion, mund tani të bëj edhe diçka, nëse do publikoj në një moment tjetër se nuk do të flas para kohe. Okej. Keni pyetje të tjera? Nuk e di keni shkruar këtu për shembull. Magjia. Faleminderit Shqipa. Kristian, faleminderit. Se largohesh, që sot të flet shumë shpejt, e vërtet në njërë flas. Faleminderit, këtë Romani Frank, këtë drejtën të ndet relaksor, dhe ti në të presin këtu, më saro, jo e ti. Nuk do të qka për danatës, sot Edvina duhet punu me vetën dhe duhet të mbushemi me njërë lëvlurit të duan gjithë shka kushturit të bestime. Mendoja, unë jam në dëndjeve, kam shumë dëshirë, kem një vajzë si ta të rejshën. Për çdo dëshirë, nuk do e them me fjallën vizualizdo, po do e them shqip, ndërro me sy hapur. Ndërro me sy hapur. Unë do të ndrysh e fjallën vizualizim me fjallën ndërro me sy hapur. Do bëjë ca ndryshime, realisht, fjallëve. Thjesht ndërroni si kur i keni, mendojnë në të tashme dhe jeni mirënjohës. Ndërroni me sy hapur, në të tashme si kur e ke dhe me mirënjohë falënderim me Zotit Krijuesit Universit që ta dha dhe ta plotësoi ëndrrën tënde dhe si ti do ndihesh në momentin që e ke vajzën. Dhe në ti mendon bëre bëra, mendon si kur bëre testin, si kur dolën dy vizat, si kur shkove të doktorit, si kur mora analizën, si kur dolit e ekoja vajsa e lumtur, hitesh për pjetë, mendoje vetën duke bler roba roz dhe jo ti blesh roba roz vete, po ti të shkosh realisht ti blesh, do të thonë që ka të bëjë edhe me veprimin. Ti e mendon e vizualizon, po ti i tregon universit që unë po bëj këto veprime, unë po blej gocë, unë po blej për gocë, filloj blej në i gjë, filloj qep në i gjë, qanë këto, blej në i krevat, I don't know. Thënë, gjithë sjellja jote është e tillë që ti jesh ta xhan me një gocë. Ç'do bëje? Okej, nëse s'keni pyetje, unë po e mbyll njerëz të mirë. Faleminderit Franka Shive Botrera. Tash në librin The Magic dhe me The Secret, jo, nuk është i njëjtë, sepse po të ishte njëjtë, do të kishte një jetën titull njerëz. Një ndër afirmimet e mia ishte për rezultatet e vajzës dhe sot të gjitha mosot të më thanë një krenar për të se progresi e saj është fantastiko, është shpirt alese më bëhet shumë qefi. Vetëm më përpara se kishte qenë aq mirë dhe u bë më mirë, këtë do të thuash? O, Jolda, që po thua, kjo koha me ty? Ja me lodhur, ka fjetë vëndje. Ka fjetë vëndje. Veç dashni, kjo koha me ty, veç dashni, faleminderit shumë. Faleminderit, unë të marko të ri fresko, të sajnat më vinë që se në dhëtë të Instagramin. Nuk dua ta mbaj hapur, dua të shkëputam, thjesht të shkëputam.
Anke Leda, Lati Flare, faleminderit njerëz të mirë shumë, të cimë shumë faleminderit të urojë gjithë të bukur dhe të mrekullueshme. Edhe unë ja urojë të gjitha juve. Sinqerisht, jeni shumë të mirë. Jeni shumë të mirë. Për ju të cilët nuk e keni nisur programin në momentin që do postohet kjo video, janë të gjitha të futura në një file, si të thuash, dhe kur të postohet kjo video, të hapni direkt pas 5 minuta sa ta postoj, dhe shikoni që është shkruar aty poshtë Majtas, programi mirënjohja, në momentin që e klikon atë dalin të gjitha videot e programit, mungon video numër 4, të cilën e gjeni tek highlights, mirënjohja, dhe aty, po faqe mirë, dhe aty është, dhe thot, programi mirënjohja dita 4, është post, nuk është video, po është post, dhe si duhet ta bëni, duhet të shkruani thjesht diçka në një letër për shëndetin, si fillon ajo, dhurata më e shmuar që unë kam, është shëndeti im i mirë, dhe në sajt të ti, unë vazhdoj të jetoj, faleminderit. Jeti e mirë, pastaj ne me ty, faleminderit, jo ndë sa e mirë. Po mirë, midri, shuka vetën të ndaj karenci, dhe pse dhe nga mungosht të dua, faleminderit, këti zemër. Oh my god, ish. Ok, po e mbyll. Besa se s'ka ma, qov dhe këtu qa bëhet. Fakti që për të në përfondosh diçka ka të bëj me low self-esteem, me vetëvlerësimin e ulët, është problematikë që e kemi të gjithë njerëzit, kjo është një ndër sfidat e mia të 2021-shit që do ta kaloj patjetër, sepse it's about time. Hey Adela, dhe ka të bëj me self-esteemin, thjesht pak nga pak duhet të stakosh trurin dhe të bindesh veten se duhet të bësh. Ka fat jona një program cici të Mel Robbins, Best Decade Ever, dekada më e mirë ndonjëherë. Ajo është goxha e mirë sepse Meli është goxha praktike si person. Dhe ndërkohë edhe unë e kam filluar si program nga Meli, më vin ato në YouTube çan ato. Vin ato në email ti e hap në YouTube sepse i kanë në YouTube si video ato. Qose ke probleme anglishtën shko tek Fation. E kam mbyll ajo. E kam mbyll ajo. E kam mbyll ajo atë, që është ajo aplikimet. Po mirë, në që se e mirë më anglishën, kërko Mel Robbins dhe Best Decade Ever dhe vazhdojnë. Mirë, ju puf të gjithë, faleminderit, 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 natën.